Ama se vap mi dhon parët për xhami ku jetoj unë kanë nevojë se janë të ndërtu të re, a me prej kurban. Allahu të bëft të devotshëm edhe ta shtoft kujdesin për këto gjana. Këshilla ime është që masi veç është koha Kurban Bajramit, ma mirë është me therë Kurban Bajram. Po të mos ishte koha Kurban Bajramit, kishme me thonë me i qunë xhamin përgjithësi. Por inshallah taala, nuk është që xhamia ka më ndërtu për një javë dhe një muj, theret i kurbanin, shkepja o njerëzve, fukarave, kush ka nevoj, ose dhe për vetin mbaje, pasaj mas një muje, 2 muje, 3 muje, prap që diçka ndihma në xhami. Pra themi, ku një ibadet e ka kohën e vetë, është ma sevap qatë ibadet me ba. Në këtë rast, kurbani ka kohën e vetë, inshallah taala është ma sevap me prej kurban. Edhe pse në përgjithësi, ndihma apo dhënia për xhami është prej veprave shumë të vlefshme sadakave të forta rrjedhëse.